ndodhja arrestimi i djemve të mic në fshatin Mirafës, ku është rrethue shpija Gjagjojt, jenë burgos djem të mic dhe aty kanë kop një sasit bukur të modhe të armatimet. Duke filluar pej mitralezve, granat a hedhëzve, zolav, e kështu me rodhë. Dërsa të nesrit, jenë orë në shpi tënë dhe kanë kontrolue. Pro Nazmiu ka qenë këtu me Ismetin, dhe me Ismetin, me Ismet Abdullohin. Me Ismet Abdullohin, sepse nofken Zahiri ka Ismeti, që ka marrë prej Ismet Abdullohin, ta identifikojmë kështu saksisht. Po, dhe më dhunë, për vazhdoju në këtë po. Në gjarjen e rrëthimit shpis, pro të 93-ën, ku aty në njërën ma tegrë, dhe më dhunë, njësit speciale elitet të asoj kuhe, na kontrolluen edhe neve. Në atë mëngjes, pra hynë duke demolua thyë dyrë dhe mund mi lidhin duart, në dhëmen e ditës aty me familje, babë oj, dhe duart lidhën dhe në kukën kështu për tukë dhe ma shkelin. Për dereso e kisha qizme në qofë nga inspektori asoj kuhe Betush Beka, që muen më, dhe më thunë, më ka të regua baboj kush është, aty praju drejtua dhe Bobs, javuni revullën bol, dhe i tha që këtë tuk sërbe dhëtë me pastruën nga njerë si ju. Dhe në fund funit, tha ku me ta pru, tha punën me dollë, tha para trenit, dhe muen më zërën pej shtëpia aty më të një qësh i shtëpis. Atër ju 15 vjeqar, 16 vjeqar? 15-16 vjeqar isha. Dhe a inspektori shqiptar për cilë përmendere vendosi qizmen qafë tonë me durët lidhra? Po, po. Si imitur? E vendosi qizmen mi qofë pa fije mshire dhe pa asë një respekt. Baboj Ademi ju thështë inspektorve dhe sërbë që nuk e di ku ashtë, nuk është ka merët me mua, nuk pëm një mënë zdu me ditë për të, dhe ju drejtu, tha, tradite e shqiptarit, tha, mësus, tha, nuk e ko, tha, me full, tha, kesh, tha, për fëmin, se e vladi, tha, gjorpën më të bo, tradite e shqiptarit, tha, është, a prap, tha, është i mëngji. Dhe mu mure në, kështu mi lidhe në duart, në qëtë një farë, skoja të shpis. Qa ndodhi pastaj? Po ata, dhe më thonë, filloj kontrola, kontrolun, sepse orën të mizha, mirafës ishin zonë, kanë menua që koha dha aty dhe vazhdoj gropimin e për a bërë kontrola si që bojnë njësi policure për kopjen e orme, po fatë mirësisht aty s'ka posë. Nazmiu shpëtoj? Nazmiu, pastaj vazhdoj për Zvicër dhe kështu ndërku, dhe më thumë, gjatë biseda, ma vënë, se pastaj edhe baboju këthyën mërumje, i të rënditën, i të merruëm. Sepse e arrestuën babajnë. E arrestuën babajnë dhe gjatë bisedës dhe spjegimit që e bënte, tha i kemë, tha punë të keshë, tha se me zdo kushtë, tha Nazmiu, tha ja duhet me kopë, tha ja duhet me vro. Po që ty qa për të thujnë, tha po lypi normë, tha shumë, kom posë, tha malë, po menej dhumë psiqike, se që dhunë fizike, si kam dhunë me sigurisë, plake, mësua se ku e dihune, ose zgjuarësia ti, nuk e kuptoj, po kështu që u konë shumë i presion të madhë.